ku ka arrit punë. Me të thonë Klevisi do hysh ti me mu, po i ka shoh ani. Ma tregoti do hy unë me ty. Ai mendon, ja, thot mi, o, Dola, thot mi një unë- Dani 93, o Aver. Dani 93, thot, ai mendon, thot, se ju keni nevojë për atë. Po Klevisi nuk e di që ai shoku im karikoi 500 euro dhe gjuajti, kurse babalja karikoi 1500 që mori lojën tjetër. Klevisi nuk i di këto, që ne karikuam me lekët Jo, Nuk i di tonë. Klevisi, i di shumë mirë Klevisi, o vlla, si nuk i di ka. Qa, nga vjen Nuk i Klevisi? di ato, jo, si Nga vjen kupton ato. Klevisi, o vlla, nga vjen Klevisi, që si di. Klevisi thot kështu ore. Nga unë Klevisi me është, lekë thot, Klevisi është më i Ja, zgjuar hajde që si balen di ka, i di dhe shumë mirë Klevisi, o shok. Me adresë. Po bën, sikur se di, Tamam, ti me do të mbyll thush live. e bën. Po, vi ju ta gjoj unë, se çaj ka i Klevisi. Ti do të thush Do e vi do ta bën. gjoj unë. ore. Mund të Ha? bëhesh puna vet, bën sikur s'di, po jo se s'di. O Nuk e profesor, di, Klevis. të bësh sikur s'di është tjetër, të mos dish është tjetër, kupton? Po mirë se ju s'beni dënime, po miro ne paguajmë o çuna. Paguajmë. Ai thot edhe ti thot ai bën leksion. Unë paguaj 500 euro, ti fiton 500 euro, bë kam me unë leksi ty. Po të pak më macaron nervat. Pa jo, e bërë tani kot në të na vë mos bë gabime, të na tregu gabimet e. Sigur e shajta, unë atë ofendova atë. Na trego gabimet, shia modrën, pill me të bërë, me të vënë, me të bërë Klevisi si çun me rregull atë. Na trego. Mos i komentoni gjëra çuna, jo familjen. Për Klevisin thoni çfarë doni, për familjen e Klevisit mos e prekni koment. Po, mos Familjen shani, jo. o, mos shani asnjoni, o shok. Ika Familjen jo. Ik se e ke blok ti, se s'di unë me po blok, pra na ja, na blok e ke dhe mos hajde më në komentet të mia. fare. Dhe ti mos shani asnjoni këtu, valla, kush sha blok e keni. Familjen e Kush sha e keni Klevisit blok? jo, çuna, po deshët. Po, Klevisi kush sha, ajo e keni personalisht blok, më na rruni Jepni kajtë. mendim, ka të doni ju se është mendimi i Po, se lirë. s'kam nevojë me Familjen do shajtë t'ju unë. lutesh shumë, mos e Po. prekni. Por as Klevisin, as familjen, valla, s'keni punë me asnjëri këtu, valla. S'ka, unë merrem vesh vetë, valla, s'ka nevojë me të shajt me këtë. Jo, mo jo, s'është puna për të sharore, nuk po them unë. Po jo, vlla, po tani vlla na ka caru, do hysh ti me mu i herë, Tani po pak follow. hiq bllokun, fut bllokun, ku Po ne të kena toleru i herë, dy herë, se hajtë Klevisi, hajtë gjëna, po jo të na bësh, tu me 3000 veta live, ti të na bësh si ka poshë. Budalla. Po ti Po këto çi ve mirë, ai për pak dhe këto ditë këty. Ore, pozitiv rrjedha se si kam hyrë në haka, si hyrë në haka, vlla. Po tani mos na, po si ka poshë, i shifsha motrën pio, ne po të respektojmë, po të bëjmë shaka, po rrim me ty, Po çuna, komentoni Ja, s'ka pak ku, kush s'ka e sa ka dush tu, gabim në edhe këtë ti mes. gje sa dush si ne me hy, edhe ne gjejmë sa dush si ti. Nuk ja kena nevojë Ore! nga njëri tjetrit. Se cili punë të vet, kaq. O Aver, ja, pyesim këta komentuesit, o çuna, Ore, e kush ka e shit ka ka poshin, gabim? e ka shit ka poshin, Ju pa na iki që na çuna, shikoni, ti na të kap ndiqni, gjasë pra. për atë. E ka prek Kush e ka ka gabim? E ka shit, s'ta nuk ka shit. Komentoni kush e ka gabim, më shok. Po e kemi ne gabim, e kemi ne, vlla, triqemi. Kush e ka gabim, më shok? Ja, re, Klevis. Shikoj komentet, re. Klevis, shikoj komentet. Mos shiko vetëm që e thon kush bën dallavere. Shikoj komentet, e shoh. Se është e disa ta herë që e bën, e përsërit, e përsërit, e përsërit, e përsërit, po na lodhur për kokë time. Ore futemi për të, unë futem për të shkarkuar nervat të Klevis. Për të kaluar kohën. Edhe Averi këtu pak a shumë të njëjtën gjë bën. O vlla, ne futem me kalu kohën, me bona i gallat, me qesh, unë s'futem me të gjithë, o vllai. Unë s'futem me të gjithë, o vllai, unë edhe kur futem me tjerë rri s'flas, o vllai, s'bëj gallata siç bëj me ju, rri, se them, o vllai, do thot na i llaf na njoni, do marr veten qafë. Edhe prandaj i rri larg shumicës njerëzve. Se s'kam nerva unë me shku me ju shirot miletit në shtëpi, se kam hallet e mia, o vlla. As nuk të shaj, as nuk të ofendoj, as nuk ta prek familjen, as i gjë. Po unë s'jam tip që të rrit merrem me millet me TikTok, valla, se kena halle tjera sa të dush. Kena sa të dush halle, valla, me unë. Ose. TikTokun e kena anti-stres. Nuk e kena as me shat njeri, as me u bo gangster në TikTok, as i dhe gjë TikTokun e kena thjesht për gallat, me shty kohën, kaq. Figura. Alaç. Ke bo stërvitje sot? Shpatlla eme, shpatlla eme. Çe të bu? Profesor, që bëni? Ishe, ja, rima ma në këto. Luftë për shqyrkon TikTok. Jo 2000 veta live, a keni bone gjë? Desh goditi Klevisi i Olsi. Ja, e po sa djali mirë Klevisi e burr. Po them desh e goditi ai thot, isha unë këtu apo ishe ti? Olsi, Olsi të kapet me mua që s'di boks, po me boksierat si ka shanse. Vendi keni kujdes se do të godasi. Më ka thënë që me ata me bark nuk merrem, më ka thënë merrem me ata që nuk kanë bark. Kështu që provat i ka dhënë ai, mos mos mendo se janë prova. Janë të ardhë telefonatat, mesazhet. Pro, i shkruan Klevisi tani aty, po jo po çfarë kishe, po jo s'ta pata kështu e, pse më bëre bllok ti mua e, unë nuk e kisha ashtu atë te live e. Po. Aman e bërë, më e vetë kalamajsh. Do rritë mere mund. Jo e lagu, jo se lagu. Jo kështu, unë i them kështu, ti më thu mu kështu, ti më thu mu pse më thu kështu, po ta them o vlla, unë ta them prapë. Unë s'bëj gabim. Unë po të them o shok, thuj 5 herë Laçani, ti më thu mu Fisteku, po që duhet mu me Fisteku, më vlla Laçani. Jo po thuj, po s'ma ha kare vlla për tjetrin. Unë du katër shok. A ishte dënimi ashtu? Po, vlla, unë du katër shok. E ngre presionin ti po lere atë muhabet. Po çfarë presioni o profesor se për kokë çunit, jo Klevisi s'ka lidhje presioni, po vetëm Zoti mund të bëj presion. mu. Vetëm Zotit i them më fal. Se unë e di çfarë nxjerr nga goja, dhe atë që nxjerr nga goja i shkoj deri Ha, ha, përgjigju Kle... Përgjigju Klevisit, përgjigju. Por i bin, i bin njerëzit të tjerë se mos i rrot kari si më mirë të që. Qa keti me këto punë. Unë dy gjana Olsi si shok ja kam thonë. Me boksira dhe me FBI-n mos u kap. Jo, vllai, po s'merrem me, me zjarrin edhe me detin s'merrem. Jo, miri pa, mire pas ke sugjeruar ti. I hap Me zjarrin. Po mirë me Po, kushtrimin po, ç'a zjarri. pate ti Olsi? Ha? Me kushtrimin ç'a pate? Ku e s'pata që unë se jo fare kush është kushtrimi, valla s'më intereson fare. Unë se di kush është kushtrimi, e shok, po unë i them, thuj Laçani, thuj Pablo. Ai thot kushtrimi, or shok, thuj Pablo, jo kushtrimi, or po ma kari, po për kushtrimi, unë se njoh fare. Jo tani, që ta kuptosh ti. Ha. Kur i kanë dhënë dënimin atij, o kushtrim, është për atë video që thoshte ajo kushtrim. Mirë po Klevisi, prit, Klevisi tani, ka një shok me emrin Kushtrim dhe kur thërret o Kushtrim i thërret atij shokut, nuk e di videon e Kushtrimit Klevisi. Aha, ka i kjo. Po Edhe kur thërret o Kushtrim, ai thërret me qejf, ore. Se ai Do nuk me e di thonë kush ai- është Kushtrimi. Do me thonë e paska me të fut me jetë. Ai thërret me gjithë shpirt atij, o Kushtrim, e kupton, me gjithë shpirt ai. Aha, ka i kjo. Nuk e di ai që ajo i tha të hengsha mbretin kushtrim. Nuk e di ai kujt kushtrimi i thërret kur të muri, ore. E ha, sa di profesori. Ai mendon se ai ka fut juve me këtë muhabet. Ai e di, ai e di kushtrimi për kushtrim tjetër, ore. Me gjithë këtë atë që u vra, nuk e di e vllai çfarë mendimi të thotë vllai. Shpirtin xhenet, kush do që vdes, që ma vdes, po. Është jeta për të dhënë mendime kur vdes unë. Mendime doni me i Ti dhënë. Klevis e ke prishur muhabetin me Averin, me babale dhe e prishe, sot ke bërë gabim, ta dish. Se unë po e kaloj me Jo, që hyre me shaka, Jo, unë- po me jo, të dy këta sot ke bërë gabime. Po e brother, jo ti thush ti valla se u po hera 5 që e thot, jo do hysh ti me mu. Po kush je ti më valla ty me me ty, se kush jam unë që ti them Laçanit do hysh ti mu me mu. Po ikë shoku, ti pun tate, unë pun time, janë edhe 2 milion tjerë të që. Ashtu i ka thënë gjithëve atë, atë që ka bërë, ka bërë. Po, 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 po unë një herë e kam po veshin por syrin qorr. O, vlla, atë- Po tani o vlla. Tani o vlla. Si një që bëjnë, Unë e njoh Klevisin o vllai, sikur s'ka ekzistu fare, kupton? Nuk ka ekzistu fare në jetën e saj. Jo kur kur ka pas 50.000 veta, se njoh unë atë, kur ka pas 50.000 veta s'e kam pa hiç unë Klevisin. Gjë tani, gjë të ça thotë. Jam i drejt për drejt, thot, s'ke bole ti, thot, e asnjëna juve këtu, thot, për dënimet që kam bërë unë. Ja. Maj bole thuj, futin frigorifer. Por e legjenda jeri. Ja, është dënimet i S'ka bërë asnjë gabim, thot, gabimin e ka Averi. Po, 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 po. Gabimin e ka, vazhdo ti si ta. Prap thuj ti thuj që do ish më. Blok e ki, unë s'ta kam bo asnjëherë blok thuj. Klevis, unë asnjëherë s'ta kam bo blok. Ma ke bo blok, ma ke heq, ke ardh prap, ma ke heq, ke ardh. Tani ta bona unë blok, ti do ta shohësh, do ta do të hysh më me mua. jo. Po pse ja ke bërë blok? Po, po, blok ja bona unë tani. Mirë ja ke bërë, se jo di se meriton. Tani blok vlla edhe kush ma fut Klevisin do i bëj blok edhe atit. Ke drejt, tani unë mos futem më me Klevisin. Jo, jo, ti futu me Klevisin, po po t'jena bashkë, po të futesh Klevisin e ke blok edhe ti direkt. Ato mira mu. Ah, okay. Mos e fut vllai Laçiano, se s'du të merrem o fare me të. Ec vllai. Maje. E ke blok tani? Edhe çfarë ke thuj? Jepi gaz ti. Jo, jo, tani do lënë ai. Po Tani e vllai na fal, na foli Klevisi, na dhëlloi mënyrë, shia motrën pjesë. Me thënë të drejtën, gjë, o Aver, ti flasim gjëra ashtu si janë. Mua i është nisur një 2 3 herë për të më folur rend, edhe është tërhequr. Kur e vlla, E nuk kupton. është puna e rëndë vlla, po ti, Dale, a e kupton dale. çfarë thua, vlla, ke për të hy ti me mu, po kush je ti më? Banditi po ma nis. Po bëjmë shi gallata, as nuk po të shaj, as nuk po të pres nonën, E, po, as keni muhabetin me babën, as banditin. motrën, as tezën, as hallën, as familjen, as të dëgjoj. Ti thuj emër kushtri, unë të them ty vlla, ç'më intereson më kushtri. Jo, po unë ta them kushtri, po nuk. Kushtri, unë të them ty si vlla, po, ja. Erdhi që unë ky banditi në skenë. Alare Malaga. Bando Ku i isere? Ku je? My fucking brothers. What's popping out here, brothers? Na, Yo, pa, pow, sytë. pow, Po ku je për bandit? pow. Rob shtëpi është sa bon. Unë hika gjoj, I që ke ta të mungu, po i ke pau, pau, mungu, pau. i ke mungu live. Sa ka figura re? I iku pa lajm, mos do dalë në punë. Fute pra, fute. I ke mungu live. Bandit. Ja, erdha, erdha Ku je? direkt. Një minut, erdha profe, sa ta ndej tabele bërë, sa ta ka të ndej ta ka të bukur. O, Kol Nazari, ky jo kriminal. Nuk flasin. Bandit. Kriminali e ti sa doli Po, në e, liri. a nuk flasin këta të dy, ky me Laçianin. Se di. Nuk A flasë vetë me me Laçianin do be? Sa se s'flas. S'është s'do nuk do ai me fol me mua. Se unë kom qef me fol me dha. Sa erdhe direkt me intrig, po pse e nisi ti pastaj që s'e me Laçianin? Ta që vetë për shumë se më kish marrë madhe me me ju parë. Edhe unë i pyeta këta, po këta s'reaguan asnjëri dhe pastaj më erdhi rend tani sa vet. Po si kisëm shumë me ta se sanda vlla, ti ish kena rru muhabet çef tezën, du ç'a pa atë vlla. Ku pyete ti më shumë? Hë? Ore u pyeta unë, po ti po flisje, s'kthyet asnjëri përgjigje. Valla s'kam s'kam gjë me Ma çon bandit, po ma çon banditi. Valla s'kam gjë me artistin e Shqipërisë, nuk kam asnjë lloj problemi. E le, kunja mos i thani, vajle, se nuk ja vlen, se e patëm live këtu. Ora tani tani o vlla, Olc, ai artist tash për momentin o vlla, jep fytyrë publike. Jo. Si jo më burr? Që ka artisti unë vllai, artist e di si si. Jo, s'kam parë gjë çuna. Po nuk Paktën, nuk kam parë gjë. paktën, paktën, paktën duhet të kesh tre muzikë. Unë jam artist o vlla, se i kam katër muzikë. Po, po, po ti je vlla, po ç'pun ka unë muzikën? Ka nuk e di o vlla, e kapin paranojat më duhet ku pa mua. Po jo, ore, si nuk fola, o nuk e kam pyetur. e. Nuk di, se nuk e di se kam gjuhë, kam qenë të umor me atë muhabetin tjetër, s'kam gjuhë. Pyeta s'reaguan fare. Po ta kisha gjuhë do t'i thosha. Hajde se s'ka se sa ne burri mirë rob të motra. Po hajde se këta kanë kalë, se keni kalu mirë për vële, shi foli. Po se pra unë e lash, unë s'ta gjë, unë hina. Ja, me se keni, ne kena hy për herë bashkë, vëlla, po, tani, e maj mend, e di që jeni, tani më po më kujtohet, e di që keni Bëre pasur po kështu. pyeta. I tip fërë kemi njëri tjetrin. Si keq, vëlla, si keq. Kaq, e di, e di, e di se tani më kujtu. Po, Jo, unë s'e kam ditë fare, me thënë drejtë në Nover. jo, unë e kam ditur. po. Tani në YouTube dhe Aj, s'fiks. ma, bet kena në rrohë, profesor, se sa bën nami e burr, jep, qështu, qështu. Po jep, mirë pa se kur je, kur kalon mirë se ti ke kalu mirë me Laçan. Ta kupton, kur kalon mirë vllai në gjok, ndryshe është kur je ë, në kapje si, po kur kalon mirë, kur e respektohet, respekton na herë i llaf, të prish vllai. Rob shtëpia, rob shtëpia është një personi që e kam toleruar shumë këtu në TikTok edhe shumë herë ka bë gabime se kam marrë se e kam pasur. Po pra, po, tani ajo pra është i moment. Ore bando, po ku ke humbë? Pa ajo është të majt kunj, edhe jo une, ajo është të majt, se unë s'm të majt, unë jam shumë të qesh, unë era të buzëqesh, as Po ke Po bërë jeta ma ke vetë pyeta s'bet Je fjalë. bo, je bo, je bo kështu tani, ha, ke dalë në rrugë tani, nuk hy mund TikTok, tani. E deti, të të kam thonë e sa të më lirojnë në dyert mua se s- Po se është banditi për ë, këto të TikTok, po. kam kam qenë kam qenë shumë busy me rrugën Ols. E di më bre, se edhe unë kur dal në qarkullim nuk e nuk e kthej këtë telefon. Fare. Po këtu tani më Valla, po shtie. pse s'bëjnë të ftesën ty valla? Pse ty s'bëjnë të ftesën? Na çka ke bën me, me TikTok unë ty valla? Kujt? Ty. Unë jam më i forti në qarkullim, më bandit. I Jo, ka po nuk bërë të off. bëj do të follow mrap çdo valla. Nuk të bëj Po do të e follow. vlla, po TikToku im tani i zgjedh sa të shef kokën, thot jo, vlla, se që këta kesh më vlla. Si ja ke kokën ti, vlla, si autobus dy kaç. Ku me të fut ti këtu? O profe, ku je më i mirë ideali? Çka ke bën? Këtu në shku të punë. Mirë, edhe unë s'kam bërë shumë TikTok, jo, një 3-4 herë në muaj po futem. Me Sa vërtet, thot la fama, la fama sa thot. u shkoputët të dy, Jo, nuk merrem fare unë. Të dy o profesor i kena shput, edhe unë edhe ti të dy një kohë. u shkoputët të dy për herë, duket se keni bë me llafi, edhe kthimi ishte të dy bashkë. Jo, unë kam fol me banditin me thënë të drejtën dhe banditi ka pas probleme dhe unë kam pas probleme, edhe po i lusnim Zotit na mbyshin ato probleme. Edhe kur e diskutonim në privat, edhe kemi thënë me fjalë. Tha banditi tha, unë tha po mbylla këtë problem, tha mua më shikon me në TikTok, i tha. Edhe unë i thashë bandit, po i mbylla këtë probleme s'më shikon me. Ka rastis, i ka mbyll ai, mbas 3-4 ditësh i ka mbyll unë. Edhe tani i TikTok, jo. As joni se mbajti. Jo, mos kemi hy. Kena hyrë, Kemi kaq. ka hyrë me kjo, hyrë herë Kemi hy, thot ky, vllai, këta të dy të vëllon atë TikTok. Ah, ky është. Ai, nuk ka, ora, okay, ku është hera fundit që më ke pa mu lajm TikTok? That's it. Shikesh. Ka një Ka në një muaj. I muaj. Por, Tani Ti e di se kena unë i loj. Ora, e kena kena qenë bon si si, si familje më punë. Ishte ndonjë ka 5 O orë vllai, kush deri funit mbyll live. De, Hajde, derisa derisa të marr njëri audiencën. Okej. I funit mbyll live, le se u bë Okej. bezdisshme. Se kështu e kena bë mbylljen në fund. Unë besoj, besoj se nuk më lanë balt me me mshu I direkt. funit Herë ikën muj, ikën për herë gjumë. muj jo ve unë këtyne. Edhe shitar, bëni like çuna po po do ta I ashtu. funit ikën për gjumë. Like çuna. I Po bro, pra, nëse do ta bëjmë atë, live-in. nëse nëse del Olsi, unë e ti s'do ta mbyllim live-in, valla. Do bëjmë pak më betë vazhdojmë punën. Po si të vit na komentoj. Mas në Okej. del ky, mas mas do me lutë Okej. kështu lojnë ash. Okej. BBST. Po qa del Olsi, va ve. Del Olsi, çuna. Del Olsi, vllai. Jo më ngelet për të parë ta shikojmë. Ajo mbetet më pa Ols. Ajo mbetet deri në fund. S'bëhet. I iku edhe sa herë bie prapë jam më i fortë. Po e di e po e di. Pa fol fare, ha, pa fol fare, s'kam nevojë me thonë Unë me ju të asgjë. dy jam shumë i fortë. Unë kur los me tjerë se jam i fortë. Me ju me të dy bëhem i fortë, se di pse. A di pse ta them unë ty pse, se unë e ky kena shumë kundërshtar. Po. Kundërshtar sa duash e. Se jena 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 drejt. Po e shumë fiksuj motor shi, vesh rë kam kam mall ka thot. Traf koncert, o të shifsha rracën, ka një orë motor shi, e kam blloku 8 herë, 8 herë vjen mall ka. O ta shifsha, ta shifsha femrat e fisit. Të përdhunofsha familjen, o të shifsha rob. Me mallku nuk malloj, ik te Aronit shifsha, pse Aronit mallko, me kancere, me, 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 me smunje, me, me pidhi motë, shitja zotokës. Aroni i, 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 i masakro. Qia zotokës. Po mos u merro fare me ata. Rob shpia as armikun mos e pasha me smunje një gja. Shash që janë, as armikun. E smunja është më keq se, se burgu. Se në burg pak në gojë zmën vetës. Po si smundët Pa janë njerëz, janë shumë njerëz negativa këta. Për shta, për shta, për shta e me, i merr Zoti shpejt do. A vera, se do me na humë lojën këta, do me na humë muhabetin, e kena me mbyllje live, i funit, mbyll live. Mo çuna, tek lojën është me të mbyll me live, kush del i fundit me mbyll live-in? Ju lutem, po pa ne X2 X3 e dini vetë, kjo është vetëm fillimi sa kam marrë respekte për secilin për jush. Unë do të fitoj edhe shikesh. Shumë faleminderit. Boni çik tap tap ju a vera. E njëjta gjë vlen edhe këtej, prandaj bëni çik like të gjithë. O profesor, po, po të kërkon Giulio nga Vlora. Ose kam i bën fare për çështë. Bëni like. Po pse rrajtë më bësh shumë minutë? Pse ma shtro? Tap tap o havera. Bëni vëllanaj. Bëni pak like çuna, futuni pak gjithë like. Sa u degeneru Aroni, ca ka psu, ca ka Aroni, Aroni është është molla, Aron. Aroni shnosh është më vetë është arrest shtëpie. Arrest shtëpie, ton femrat i murën në qafë. Tap, tap. Atë se dim ne. Është i martu, është i martu burri i botës. E ke vendosë gjithë. Që martuar Aroni, e? Jo, unë është me fëmijë, o vëlla, çfarë? Pse e kom nu, pse e kom nu bie në gabim unë, vëlla? Jesus is the king, it's true, Jesus is the king. Të pash më ndorë. Për çka e kom nu bie në gabim unë, ju shifsha rracën, ju si, si e kom nu? Digo. Esa që po, është anglisht, është anglisht o broski, Jezus, jo Jezus. Është anglisht. Është anglisht. Zoti është Tap tap avera. Mos na lini dalim të fundit ore se kemi me mbyllje live, të kishim dhe pak ora. Kishim drejtur dhe pak se si iket profesori tani. Nuk i iket. A çuna ore se nga loja. Mos më shitni nga loja çuna me me live. Se du me fol, du me bë muhabet. Do të pak muhabet me banditin. Du me bë muhabet a çuna, mos më nxjerrni nga loja. Live ja vera, mos i 500 veta këtu mos ja shini rob. Po hyn këta të dy me bë muhabet. O po Luka natën. Respekt o gjigant, respekt o artist më të Ore 500. Gjuna i gjo 500 se e kena me mbyllje live. Respekt. Uredi. Getinjo, respekt o brother. Aha. Na rran. O 500 si u prek në sedër, pra godet 500 si pra. Aha, iku profesori. Bye bye, ika natën. A doni ty leje, valla, se mos, mos e keni kështu, a doni ty leje? Jo, marr, po, jo, se do iki, do iki. Do iki, A se jam doni i t'ja lodhur. u fal? Ja, Jo, jo, jo. Jo, jo, do iki. Okej, Do ata mbaj të ishte tim, nuk, do mbaj të tim. Prof, I love you my bro. Okej. Po bando, A ku murri, është mirë. profesor, ku murri ro? Jo, jo, se do iki, do iki se do fle, jam i lodhur, gjithë ditën kam qenë punë sot. Kam pas punë shumë. Edhe jam gati për gjumë. Ika bando, dëgjohemi veç për mirë. Jo, është shumë, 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 shumë i pashpirt Olsi. djalë. Bëj lojën me atë. Not. Ika natën. Ta vjen gjumë dhe banditin. Hajde bandit Po do të fletë. isha prit mos hap direkt lojën, po duhet të shpërndaj pak. Bravo, bravo. Po po dora lojën, po 2 minuta 2 Nuk minuta. i iket ti tipi. Bravo. S'kam kohë. Hape. Jo ty jo paqine, jo ty jo brosi, nuk shajta ty jo zemër vllai. E shajmë me këta se kanë not. Ata Shajta se vjen kanë bërë. gjumë edhe këtë. Shajta edhe pshimat se kanë not Një Jezusin goditje është vetë tresha vera. Ta shajta jo ty jo bro. Një goditje është. Nuk është 10. O çuna, te godi, o çuna, futeni vetëm me like ashtu shtëpisë. Ta parcitëm këtë për muhabet. Rob me tregu në historia pa pa me çuna. Në like do Do me keni për them sonte. Po them do me keni, ju si doni. O vlla, përdorni gishtat me lajka me gjana. A kanë në shok këto. Toni 44. O vllai, mos e lëni me na ul kohën çdo çuna, mos u bëni aktiva. BBST-ja. Mos u bëni aktiva, mos u bëni E, po Tutna na prej Po banditë, jena të rrezikshëm e shive ty t'japin kafe, i ke pina i kafe se me banditë të zemër e Ja, mërë se janë Që si vazhdu në, o vlla, qa keni se për sheftin e kaluj më brother. S'ka ble edhe po mujtë e bravo të qoftë, do fiku live-in. Edhe do hy mas një muj, prap. Kam edhe Dorenza, Vera. Mas një muj do hy prap. Do vi fuqishëm, të mas një muj. Po do humb shty o vlla, do humb shty për të hupur. Ç'të thonë? Kush do Seriozisht e ke? Po, Ç'i loj? Po ku humbën Si të loj kemi fik live-in të o brother. E Do ish qartë, gjumë herët sonte, 12:50 je ke gjumit ti. E Respekte qartë, çuna. Futu në aksion. 12:50. Si Spartana i dush tash me rëndë. rëndë. Si Spartana në shesh, si Spartana edhe në loj. Krejt bashk. Ti tregojmë pak Olsit. What's popping with Tropoja, my brother? What's I show- popping in Dibra, Tirana, in I show you what one, Librazhdi, brother. Korça, Elbasani. We show you Lezha. what's Tropoja, my brother. Gang gang. Mamusi, Bash, gang, gang. Bash. Kruja, Fush Kruja, Oh, no, my Nikla. brother. Vetëm Tritola ka këtu jo. To e me qa respekti kanë për bandën, edhe për my city. You know, Big we see, Albania, we see what one. We watch. Banda Athina, 155 veta që na. Krejt bashkë Prishtina, që na, like and share. Lubreni, Edhe Gilani, janë 3000 pikë, Odujeva. 3500 pikë na duhen, që na me shku ti. Gjakova. Krejt bashkë. Si kur goj 100-200 pikë, Rruga. ju smash. Tetova, Kumanova, Mos më shitni prej loje që. Muravera i kena këtu. S'ka nevojë me shku shumë, vetëm me Vlora, me Fieri. kokë. Ogradeci. Halo një orë si më dhe live thotë. Sa hyni desh të më nxjerr. Vllai. Të thotë mos Isha i më mos shok marrën nga pa Korça, pa. ishim taku një shok nga Pogradeci, Pogradec. Edhe i them atij Pogradecarit unë. Vllai, tash çfarë mendimi ke për Korçarët? Vlla tha, Korçarët janë për të qirë fare, po jo kena qesh o shok, po me lot. Ishte ai ai shoku im ishte, të ishim Tiranë, a kupto, po ai ishte nga Korça. Edhe nuk bite sy që ishte nga Korça, se s'fliste ashtu, a kupto. Edhe i them unë këtij Pogradecarit, do vllai thash, çfarë mendimi keni ju për Korçarët? Më pa kështu, vlla tha, Korçarët janë për të qirë fare, po ja kena qesh, o vlla. Ai shoku im, "Ë, pse e pyete, pse e pyete, apo. A ke takuish gangën e robt? Gango, e ke pa kongën e gangës. Pa, e pash, e pash. Flak, Na si do duk. flak, flak. Shumë lart gango, e vlla. Këtë radhë ti bandit me dy blinda. Edhe vetëm koncerte, edhe në Europë me blind do lëvizin gango. Edhe kur dalin n'sken do dalin me kështu antiplum. Jo, po do të mendon edhe kokore, ro, pra. Ndeshje Jo, kështu. ore vllai, s'kan shenjë këta vllai, këta e shumë ta ke lë po të të kapin. Mos të isha, se kanë shënjestër me rob E shpije. shumë ta ke lë po të kapin këta. Okej. Ne mua, je në Shqipëri aty onë. Jo, në janë në Spanjë. Më vllai, që po Spanja është më e rrezikshme se Shqipëria. Po bandit. Spanja dhe Belgjika janë vendet më të rrezikshme për atë. Are, nuk Dhe janë vende. Franca, po. Që ka armë kështu, sheshit Spanja edhe Belgjika. Pa jam se s'ka nevojë se bën kujdes mos shajnë njerëz mos, se sa Ai si jo, është se i ka mbyllaj të gjitha. Shnajetën s'ka ble. Ai Jo, më është fshi mo. vetëm për Ai më fshi vetëm lekë, sa lekë mund ta bëjnë për Shqipërinë koncerte. Si çka ka fare me TikTok. vetëm muzikë tani. Përshëndetje Brukseli. Po çuna, si thoni, t'ja falin banditit. Fal ma burrik desh me i po mos na nxjerr sa edhe të bëjmë abe me këta të Do shok. ta lëm, do ta lëm banditin triste që na. Se thot pastaj sa hyna unë, thot më hoqi Po, grani. më rëp shtëpi. Bëjmë ne muhabet me gallatë apo. Banditi ka amnisti o çuna. Unë hika o çuna, faleminderit për respektin këndve. Ju rrit Zoti. Unë do iki se jam shumë i këput. Respekt. I ngel qefi profesorit, si ngel qefi profesorit, i thashë profesorit, rri po deshë, se unë desha me ikë qysh para. Po veç kot. Po bandido. Respekt, bro. Ika vllai, natën, të rujtë Zoti. Përshëndes, bro.